Presidenti i Republikës Bujar Nishani nuk ka vonuar të hedhë firmën mbi propozimet e kryeministrit Edi Rama për lëvizjet në kabinetin qeveritar. Kreu i shtetit dekretoi shkarkimin e Ylli Manjanit si ministri i drejtësisë, ndërsa firmosi këtë të martë edhe dekretimin e Petrit Vasilit si ministër i ri i drejtësisë. Ylli Manjani u shkarkua nga posti një ditë më parë nga kryeministri Rama.